Procredit Banka dhe Oda Ekonomike e Maqedonisë Veri Perëndimore në shkruan marrëveshje për partneritet. Qëllimi i partneritetit të dy institucioneve është zhvillimi dhe mbështetja e biznes sektorit. Nëpërmjet bashkëpunimit paraqitet mbështetje financiare fuqishme dhe bashkëpunimi i afërt me afarisët nga Maqedonia Veri Perëndimore. Vendimi për partneritet u bën nga fokusi i përbashkët për punën e bankës dhe të Odës, mbështetje për zhvillimin e bizneseve të vogla dhe të mesme. Jemi këtu në një event të rëndësishëm ku do të bëjmë edhe në shkrimin formal të një marrëveshje të cilën e kemi realizuar me Procredit Bankën. Bank kjo e cila është etabluar mjaft suksesshëm në rajonin tonë, pikrisht duke i falenderuar vizionit dhe strategjisë së saj për përkrahjen e bizneseve të vogla dhe të mesme. Sigurisht se kjo ndodhi në një kohë kur të gjithë banka tjera ndoshta hezitonin që të merreshin me këtë kategori të bizneseve dhe synonin gjithmonë biznese të etabluara apo të shëndosha, të cilat do të ishin një lloj garance për kthimin e mjeteve që ato i plasonin tek subjektet e ndryshme. Por njëkohësisht duke anashkaluar një shtresë biznesesh e cila ndoshta në të gjithë botën është ajo e cila zhvillon vendin. Dhe pikrisht kjo është si dukuri që sot bizneset e vogla dhe të mesme në vendin tonë shënon një rritje dhe një siguri zhvillimi për vendin tonë. Antarët e Odës nga partneriteti do të kenë mundësinë që të marrin shërbime speciale financiare bankare, mbështetje për rritjen e efikasitetit dhe aftësisë konkurruese të tregjeve të brendshme dhe të jashtme, për të marrë pjesë në ngjarjet e biznesit. Si banke specializuar për bizneset, me këtë hap vazhdojmë të punojmë në bashkëpunim të ngushtë me bizneset e Maqedonisë Veri Perëndimore, tha drejtoresha Arlinda Asani nga Procredit Banka në Tetovë. Procrediti gjithmonë ka dash qëllim të vetë e ka pas të qëndroj afër bizneseve të vogla dhe të mesme. Me këtë ne edhe më teje dëshmojmë që jo vetëm qëndrojmë afër bizneseve të vogla dhe të mesme kur kanë nevojë për financa, kur kanë nevojë për mjete, po gjithashtu do të qëndrojmë pranë tyre edhe kur do të kenë nevojë për edukim, për këshillim, pasi mendojmë që Oda Ekonomike i mbledh pikrisht këto subjekte që janë target grupe edhe e Procredit Bankës, bizneset e vogla dhe të mesme. Ata gjithsesi kanë nevojë për shumë trajnime, si për menaxhimin e resurseve, për menaxhimin e shpenzimeve, për organizimin e vetë ndërmarjeve. Shohim se ndërmarjet e tona, sidomos në këtë region, në regionin që edhe e mbështet Oda Ekonomike, kanë mungesë në edukim. Si të menaxhojnë ndërmarjet. Ata kanë filluar me mjete shumë të vogla, kanë filluar me mjete sidomos shumica e tyre nga mërgimi dhe kanë arrit vetë të edukohen dhe të rriten në një nivel të caktuar. Ndërsa tani me ndihmën e Odës mendoj që do të zhvillohen edhe më tej. Kanë nevojë për një organizim të përbashkët, kështu që edhe zëri i tyre do të ndëgjohet shumë më tepër si prej institucioneve shtetërore ashtu edhe prej institucioneve financiare. Por si pas dy institucione, bizneset janë fuqia motore në ekonomi, por për funksionimin dhe zhvillimin e tyre duhet pa tjetër që të bëhet përcjellja dhe kuptimi nevojave dhe përgjigjeve me përkraje të fort financiare nga banka.